sa i takon trajtimit ka ende shumë për të përmirësuar. Trajtimi nuk është i krahasueshëm me alatet e tjerë, dhe ndoshta nuk është as ai që do donim ne që të ishte, apo ai që ju meritoni, por duat ju them që jemi maksimalisht angazhuar, edhe unë si ministre, por edhe ne si qeveri, që të sillim një standard të ri në trajtimin tuaj, jo vetëm njerëzor, por edhe financiar, dhe sigurisht një standard të ri në Ministrinë e Mbrojtjes në Forcat Armatosura për përparimin karrierë, duke e bërë atë gjithnjë edhe më meritokratike. Dhe shumë e rëndësishme të kuptohet që i gjithë fokusi ynë, i gjithë përqendrimi ynë këtë moment është tek edukimi, tek trajnimi, edhe tek karriera e gjithë secilit prej jush, që bëni një punë për hir të vërtetës mes shumë kufizimeve dhe shumë sakrificave, por një punë të jashtëzakonshme që do t'ju lejë një trashëgimi shumë të rëndësishme brezave, duke ofruar siguri për vendin tonë dhe duke kontribuar për paqen përtej kufive të vendit tonë. Dua t'ju falenderoj gjithë secilin personalisht, edhe shpresoj shumë që ky mision të përmbyllet me sukses nga ky kontingjent dhe të ktheheni shëndoshë mirë pranë familjeve tuaja. Mr. Berlusconi, you know,